Edhe kur e keni bërë qeverinë, keni thonë pse po i themeloni institucionet Jo, pa jo. marrëveshje të përgjithshme. Jo, s'është e vërtet kjo. Super kriminela jeni, po e shteti kushtetuesëm. Ju jeni super kriminela. Edhe profesor edhe rrën. Edhe profesor edhe rrën. Edhe mashtrues. Unë ju thash, me ju, rroba është grup se kur e konstituuam kuvendin dhe themeluam qeverinë, thotë pse po i konstituoni kuvendin dhe po themeloni qeverinë. Jo, nëse shkeli kushtetutën. Tash kur po dojmë marrëveshje, Presidentët e rroga. po thoni jo konstituoni kuvendin. Je profesor. Merroni vesh Mos pas gënje. me vete mas. Mos gënje këtë. Profesori tu vete gënjen të Fola për paraqit. rrugën qeshe. Qeshe kur fola për aksidentin. Turp je i Gjakovës. Je i Gjakovës kupa për rrugën tonë Gjakovës. Super kriminela. Pa marrëveshje të vetë, s'ka marrëveshje të A thot rregullorja? Po unë po them. A kemi pas marrëveshje vitin e Vetë kaluar? shka. Kur e konstituuam kuvendin herën e kaluar, edhe e formuam qeverinë, çka tha? Tha s'ka me konstitu kuvend, as me formu qeveri pa marrëveshje. Tash ku po dojmë me bo marrëveshje, po thuni konstituoni kuvendin. Apo më gën tash? Kjo i bjen, populli thot, hypset vrava, zhdrupset myta. Jo duhet fillimisht me rujt konsistencën. Apo më gën mu tash? Apo më gën mu tash? A Po, në rregull. Tash, Pritëm një minutë. Ajo kolege e jote gjuhën me ujë, po që si vjen turp? Prit një minutë. Po që si A vjen ke turp? thirrë? Jo, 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 jo. leve. A ke thirrë vitin e kaluar seancën 24 tetor? A ke thirrë? Lula, ndërtoni A ke mas thirrë? pari Pse argumentin, se thirrë, pra? e më pastaj. Po pse se thirrë, Se pra, s'ka marrëveshje. Po vitin e kaluar kena pas marrëveshje. A kena pas marrëveshje? Kriminela, super kriminela. Super Që kriminela. to skena duhet mu eliminu. Ah, Eliminu unë, ndryshe. Tu i keni pru ju. Po, jo, Tu i keni si mësu kemi ju. pru na. Ju i keni Jo, pru si në kemi kuvend. pru. Pse e kemi pru na? Ti i ke pru. Pse e kemi pru? Ti i ke pru. Jo e keni pru ju me Ju keni mungesën pru gazin, elementare të keni pru. konsistencës Ju politike. keni pru ju. Nuk thot kushtetuta me bo marrëveshje, po me konstitu Unë e kuvendin. përmendova. politike Unë keni e pru. Ju duhet fillimisht Ju jeni me ndërtu argumentin. super Ju s'keni kriminela. argument. Ken argument 14 tetor Po, a rregullorja. kemi shkelë kushtetutën? Ne vetë jemi Ju s'beson që ka kushtetuese. E keni tregue, shkelë. e Shkelë. E ka shkelë Shko e qenë. Në gjykatë quhen Çoje, more? Po, çoje. Qëllim shumë e ka shkel, me vedije e ka shkel, krejt si A të ka metoj mua ju? Je super kriminel. A të ka metoj mua ju? Super kriminel. Ty atë ka Për metë vetë ty zone, që ke shkel jo, kushtetutën. ti në komunikimet private nuk ka fjalë të mirë në botë që nuk më thu. Edhe Ti- del tu ti- më bën drama ti- mu, po, edhe e unë- godet kolegun po, ton vetëm parlamentar. pak media. Po kjo tregon Unë pa se kam asnjë problem në aspektin personal të Pikën e respektit pa Ti e ke keni shkel Keni radikalizu E ke edhe mu, shkel merë me kushtetutën, e Mu ke keni shkel radikalizu. kushtetutën. Kushtetutën e ke shkel. Unë s'kam asnjë problem me ty personalisht, po ti je super kriminel që shkel kushtetutën. Super kriminel.